Periferia e Korçës dhe një pjesë e fshatrave e festuan krishtlindjen pa energji elektrike, si pasojë e një avarie në stacionin e qytetit. Dy transformator dole nga puna rreth mesnatës, duke shkaktuar vështirësi në furnizimin me energji. Situata parashikohet të jetë e tillë minimalisht deri të mërkurën, kur do të vendoset transformatori i ri i dërguar nga OSHE. Brenda para ditës nesërme, rreth orës 10, të normalizojmë komplet situatën dhe të kemi një furnizim normal të qytetit. Qyteti i Korçës po furnizohet me energji elektrike me linja të alternuara, ndërsa probleme ka edhe në fshatra. Në Bilisht, energjia është rikthyer. OSHE thot se ka marrë masa për të garantuar furnizimin në fshatra turistik të Voskopojës dhe të Dardhës. Edhe një pjesë e fshatrave të Lezhës, Burrelit, Kuksit dhe Shkodrës, Fierit e Librazhdit, kanë qenë pa energji elektrike për shkak të problemeve të shkaktuara nga moti i keq. Kompania OSHE thot se ka angazhuar në terren rreth 1500 punonjës nga 11 drejtoritë rajonale të saj për të garantuar një furnizim sa më cilësor me energji. Por, sqaron se deri më tani është përmirësuar situata në masën 70%.